Dan Hutra fitoi lirin 2 javë më parë pasi përfundoi dënimin për akuzën e dhunës në familje. Sipas vendimit të dhënë nga gjyqtari Gert Hoxha, 40 vjeçari u dënua me 1 vit e 6 muaj burg, por përfitoi ulje me 1/3 për shkak se ndaj tij u aplikua gjykimi i shkurtuar, duke u dënuar përfundimisht me 1 vit heqje lirie. Ai la ambientet e qelis më 6 me shkurt të këtij viti. Referuar vendimit të gjykatës që ABC News e disponon, autori vrasjes së tre grave i kërkoi trupi gjykues që të jepte dënim minimal dhe të merrte parasysh që ai së shpejti do të bëjë babai një fëmijë nga beshjetesa që kishte me Elenën. Po kështu një tjetër rrethan lehtësuese që paraqiti në gjykatë nëpërmjet avokatit të tij mbrojtës, ishte edhe fakti që bashkëjetuesi dhe familjarët e saj hoqën dorë nga denoncimi për dhunën. Një tjetër argument që u pranua ishte edhe fakti që Hutra ka pretenduar se është personi vetëm që duhet kujdese për nënën e tij të moshuar, që her pas here ka shfaqur edhe probleme shëndetësore. Gjatë kësaj kohe, 40 vjeçari kërkoi edhe ndryshimin e masës sigurisë nga arrest në burg në detyrim paraqitje, por kjo kërkesë u refuzua nga të dyja shkallët e gjykimit. Në përfundim të dënimit, gjyqtari Hoxha urdhëroi lirimin e Hutës nga qelia më 16 shkurt të këtij viti, pas përfundimit të dënimit.